është kjo anyla e cila punon kuti për raste të ndryshme, duke filluar nga kutitë e vogla, të cilat mund të shërbejnë kur dhuroni unaz, për ndonjë shafore që mendoni t'ia dhuroni dikujt për ndonjë rast të veçantë, apo kuti për dhurata të ndryshme, varësisht nga kërkesa. Por përveç kutive, anyla gjithashtu punon edhe ftesa që janë pundore, duke filluar nga ato për dasma e deri tek ato për raste zyrtare. Këtu gjithashtu mund të gjeni edhe ftesa, të cilat për nga forma dhe dizajni janë të lloj-llojshme, disa më të thjeshta e të tjera më ekstravagante. Kam filluar që 4 vjet, 4 vjet e gjys. Zanatin ku e kom marr, unë e kom kry fakultetin e grafikës, në tonë degën e grafikës. Paka shumë aty jam më mësu për me mujt me dizajnu një kutia, apo një dorsëm, ose një ftesë. Më thonë, bazat e para kanë qenë fakulteti, që e kom pas pakës ma letë për me njësë këtë biznis edhe me pas sukses, do me thonë në kombinimin e ngjyrave, në kreativitet e në gjitha gjonë. Kërkesat momentalisht janë krejt një, si kur stesave edhe njësoj kutijave, në të do shte zona që është bajagi e ngjyrë. Kutit të fillojnë prej 2 eurove e do me thonë deri, kutia ma e shtrejt është nëse nuk ka bëjt dikun 25 euro, do të thotë madhësia ma e madhe, po këtu ka kërkesa të ndryshme, prej kutis që është minimale, do të krejtë vogla, diri të ajo shumë e madhe, aty më ndihë variojnë qimimet në bazë të madhësis kutis. Ftesa fillojnë prej 1 euro e gjys, diri në 3 euro. Do të ftesa me e shtrejtë është 3 euro, me e lira është 1 euro e gjys. Anyla vendosi ta bëj një kuti për ta parë se si punohet, e cila do të shërbej për ndonjë dhurat. Këtë kuti, Anyla e përfundoi për vetëm 7 minuta. Kthehemi te ftesat. Tash e realizojmë një ftesë. Kjo është shtypi. Informohet ato sa adresën e kemi fitë mrapa. Një njërë që mos me u dikë shumë. Ftesa është për faktisht për dorsëm. Tema e dorsëmës ka qenë ngjyrë vjollce, lule, domethënë lule pak më unike për atë dhe në ftesë kemi bordoj lulën e njëjtë për afërsisht. Domethënë çka ka qenë dorsëma e dekoruar ose çka ka me u dekoruar, çashtu njëjtë realizohen edhe ftesat pak a shumë. Domethënë me nuancën e njëjtë, normale bardha është pak më dorsëm, po lulja si la përdoret në dorëzëm zakonisht e realizojmë në ftesë, ose lullë ose simbol ose qka do që kanë qef klientat. Po në këtë rast ka dominu shumë lullja në dorëzëm, që që për atë është realizu edhe lullja në ftesë. E ftesa u bë më shpejt sa kutia. Punimi i ftesës mori jo më shumë se 4 minuta. Dhe për fund, e veçanta e krejt kësaj është se çdo kuti apo ftesë që bëhet me porosi, secila është unike dhe asnjëherë nuk punohet kutia apo ftesa e njëjtë për dy raste të ndryshme.